Promovohet libri e autores shqiptare në Kolegjin e Harvardit, libri Barr dhe Bekim i autores shqiptare me bazë në Zvicër, Shqipe Sulejmani, u promovua për herë të parë në Shtetet Bashkuara në Kolegjin e Harvardit pranë komunitetit shqiptaro-amerikan të studentëve. Një ngjarje 2 orësh autoria filloi promovimin e librit të saj para komunitetit prezent me lexime të shkëputura nga romani Barr dhe Bekim, të cilat u shoqëruan nga pika muzikore shqiptare në një interpretimin e jashtëzakonshëm të këngëtares Arieta Zuta. Këtë promovim libri ja kushtoi gjyshetimit, cili ndroi jetë vetëm një ditë më parë, mirë po që inspiroi këtë vepër të vazhdon të jetoj mes rreshtash të këtij libri dhe në mendjet e lexuesve, u shpreh zonja Sulejmani teksa filloi ngjarjen promovuese. Shqipe Sulejmani lindi në vitin 1988 në Prishtinë, mirë po jeton në Zvicër, prej moshës 4 vjeçare studioi gazetarinë e komunikimit në Zyri, më pas punoi si gazetar në Zvicër dhe në New York. E librin e saj të parë, në novelën Barr dhe Bekim, ajo shikon mbrapa në përvojën e saj të emigrimit dhe udhëtimet e saj në vendin am. Eventi ishte tetë mbreslënës, mendoj që studentët e tëftuarit përfituan nga eventi dhe eksperiencat që Shqipja ndau me ne. Promovimi i librit ishte paqë unik sa dhe libri, thot Gret Brau, kryetar i Asociacionit të Studentëve Shqiptar në Harvard. Ngjarja u mbështet nga Shoqata e Studentëve Shqiptar të Kolegjit të Harvardit.